المرتبة الثانية من مراتب الدين الإيمان. Shkolla e dytë, prej shkolla e besimit është shkolla e dytë, prej shkolla e fesë është besimi ose imani. Ma huwa al-iman? Ta'rif al-iman. Çfarë është besimi? Çfarë është terminologjia e imanit? Huwa qawlun bil lisan. Është fjalë me gjuhë. يعني تقول بلسانك انا مؤمن اشهد ان لا اله الا الله وان محمد عبد رسول pra ti me gjuhën tënde shprehje besimtar thua dëshmin la ilaha illa allah muhammed rasulullah pra dëshmon që je njeri i besimit واعتقاد بالقلب يعني هذا اللي تقوله بلسانك هو تعتقد هذا بقلبك ولا تشك فيه dhe këtë që shprehje ti me gjuhë ki në zemrën tënde ke bindje të fortë për të dhe nuk ke dyshim në të وتعمل بهذا الذي تقول وتعتقد به تعمل به بالجوارح مثال تتصدق تصلي وتعمل بقلبك تخاف من الله سبحانه وتعالى ولا تخاف احد مع الله تحب الله ولا تحب احد مع الله يعني عمل القلب وعمل الجوارح pastaj këtë që ke shprehë dhe ke besuar me zemër duhet ta futesh në praktik me vepra siç është dhënia e zakatit falja namazit dhe ti kesh frikë Allahut të shpresosh mëshirën e Allahut e kështu me radhë pra nuk është përcjellim vetëm vepra e gjymtyre, po edhe vepra zemrës. Zemra, veprat janë dy lloje, vepra zemrës dhe gjymtyre. Pra, këtë që e ke dëshmu me gjuhë dhe ke besu me zemrë, duhet të realizojsh edhe me vepra tua. Jezidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siya, nesal afi wassalam. Besimi shtohet nëse kryjm adhurime dhe i bindemi Allahut azhel, kurse paksohet nëse bëjmë mëkate. Qawlun bil lisan, është pra fjalë me gjuhë. I'tiqadun bil qalb, bindje me zemër. Amal al qalb وعمل الجوارح اشد بين بلا زامر اشد بين بلا جمتيرة يزيد بالطاعه وينقص بالمعصيه شتوهت ما بينده ذا باكسوت ما مقام واركان الايمان سته شتولات بسيمت يان جاشت ان تؤمن بالله تتبسوي من الله وملائكته نملاتاتي وكتبه نليبراتاتي ورسله نتدرغوارتاتي واليوم الاخر نديتها فوندت وتؤمن بالقضاء والقدر والله اعلم dhe që të besojsh për caktimin para prakt Allahut azhajal për hajr ose për sharr Allahu adin asim